Ky emision përmban vendosje të produkteve. Miq të nderuar, përshëndetje. Jeni edhe me një të diel, jemi në mes të qershorit, edhe pak ditë na ndajnë nga vera, por vera si duket ka ardhur dhe me një gallop shumë të shpejt. Sa u mërdhim, tash mo flaka na doli. Dhe sot, miq të nderuar, për ju, unë kam ftuar një ekspert fantastik, kam ftuar një profesionist, një adhurues të jetës, një adhurues të botës, një, të them kështu, një avanturier, por avanturier sa i përket jetës personale, se ka dëshirë të provoj gjithçka, të shoh shumë vende, të udhtoj shumë, por një profesionist i cili i rrin detyrës gati. Është njëri prej profesionisteve më të mirë që unë njoh në fushën e mjekësisë dhe ai është neurokirurgu Talat Gjinolli. Talat, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Për ndryshe me Talatin njihemi prej fëmijë. Si fëmijë, viteve 70-ta. Viteve 70-ta jemi njoftë Si gjimnazist, po. Jemi njoftë edhe zakonisht krejt mahalla aty në Shtoj, jemi njoftë në Shtoj. Jemi la bashk, kemi këndu bashk, s'kena pas iPhone atëherë, s'kena pas as telefona në Shtoj. Do me thënë kemi bo qefet e verës, së bashku ka 2-3 muj, sa kishin mundësi edhe prindrit që të qëndronin jashtë punës, por njihemi që moti dhe Talatin sot e kam përzgjedhur që të jetë me ne, miq të nderuar, pikërisht për shkak të jetës së tij që e bën, por edhe për shkak të profesionit, se është njëri ndër neurokirurgët më të mirë shqiptar. Para se të filloj bisedën me ty, Talat, ne ndjekim dokumentarin për Talat Gjinollin të përgatitur nga Ben Apolloni. Doktor Talat Gjinolli ka lindur më 26 janar 1959 në Gjilan. Shkollimin fillor e nisi në qytetin e Shkupit, ku ndoqi 3 klaset e para. Pas kësaj, ai vazhdoi arsimin fillor dhe të mesëm në qytetin e lindjes në Gjilan, ku përfundoi me sukses gjimnazin në vitin 1976. Në vitin 1977, ai filloi studimet në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Prishtinës, të cilat i përfundoi në vitin 1983. Pas diplomimit ju përkushtua fushës së neurokirurgjisë dhe në periudhën 1986-1989 kreu specializimin në këtë fushë në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë. Nga viti 1989 deri më 1991, vazhdoi pjesën përfundimtare të specializimit në klinikën neurokirurgjike Sestre Milosrdnice në Zagreb, ku fitoi përvojë dhe njohuri të thelluara në neurokirurgjinë bashkohore. Pas kthimit në Kosovë, Dr. Gjinolli punoi si neurokirurg në klinikën neurokirurgjike të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës gjatë viteve 1991-2002, duke dhënë kontribut të çmuar në një nga repartet më të ndjeshme të sistemit shëndetësor publik. Në vitin 2002 themeloi Poliklinikën Gjinolli, ku ofroi shërbime neurokirurgjike deri në vitin 2015. Në vitin 2005 themeloi dhe mori drejtimin e klinikës gjermane të syrit në Prishtinë, e cila më vonë u zgjerua edhe në Tiranë, duke sjellë standarde të avancuara në oftalmologji dhe shërbime diagnostike. Prej vitit 2015 e deri më sot, Dr. Talat Gjinolli është i angazhuar si neurokirurg në Spitalin Royal Medical në Prishtinë, ku vazhdon të punoj me përkushtim dhe profesionalizëm në trajtimin e pacientëve me probleme neurologjike dhe neurokirurgjikale. Dr. Gjinolli është një zë i njohur në opinionin publik për çështjet që lidhen me sistemin shëndetësor në Kosovë. Ai është shquar për qëndrimet e tij kritike ndaj mangësive institucionale, për kushtimin ndaj etikës profesionale dhe avokimin për standarde më të larta në trajtimin e pacientëve. Si antar i komunitetit mjekësor, ai ka marrë pjesë në komisione dhe forume profesionale që lidhen me politikbërjen në shëndetësi, edukimin mjekësor dhe mbrojtjen e integritetit akademik. Përveç angazhimit profesional, Dr. Talat Gjinolli është i njohur edhe për pasionet e tij.
Ai është një adhurues i natyrës dhe shëtitjeve, koleksionues i veturave klasike, oldtimer dhe një skiues entuziast. Këto pasione pasqyrojnë balancin e tij mes përkushtimit profesional dhe jetës së përditshme. Me përvojën e tij të gjatë, me qasjen humane ndaj pacientëve, ai ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e neurokirurgjisë dhe modernizimin e praktikës mjekësore në Kosovë dhe më gjerë. Prandaj, sa herë që flitet për personalitetet më të respektuar në mjekësinë kosovare, Dr. Talat Gjinollin të gjithë e kanë në maje të gjuhës. Ky emision u mundsua nga Frigo Deluxe. Talat, ne jemi njoft viteve të 70-ta, one praktikisht që kom qenë 7-8 vjeç, 63-shin jom. Ti sa vjeç ke qenë, ti ke qenë pak? 12 vjeç. 12 vjeç. 12-13 vjeç ashtu. Dhe unë atë pjesën e fëminis nuk ta njoh. Do me thonë pjesën e fëminis, nuk e di, ti ke lind në Gjilan apo në Prishtinë? Jo, unë kam lind Gjilan, në Gjilan. familje vjetër. Po, Gjinolt. Po, Gjinoll, po printe mi kanë qenë në Arsim, si komplet familja Gjinollve, do thotë axhallarët edhe bashortet e tyne gjithë kanë qenë në Arsim. Edhe si tillë, në një moment, unë kam lind Gjilan, por vitin 63-4 mas tërmetit, ata janë transferu, printe mi janë transferu në Shkup. Edhe kanë dhonë mësim në përfshatrat përreth Shkupit, ato vitet fillestare, 64-65. Do të atë fëmirinë e hershme ke kalu në Shkup? Po. Edhe ishim të vendosur në një paralagje të Shkupit, Butel, besoj shumica e din Butelin aty. Edhe ata me forcat e tyne me kredie, e bënë një shtëpi, edhe në pamundësi unë me shku në shkollimin fillor, se ishin shkollat të pakta në gjuhën shqipe edhe ishin në qendër të Shkupit, atëherë u detyrova 3 klasë të para mi kry macedonisht aty në Butel. Do thotë unë 3 klasë të para i kom kry macedonisht, alfabeti i parë që kom mësu ka qenë çirilik. Edhe shkrimi çirilik, po macedonisht. A ke qenë zanë si mirë bile? Natyrisht që po. A e ke harru tash macedonishtën apo jo? E flas aty këto kur kom rast, kur kalojmë në për Macedoni, thjesht me ripërsërit. Unë mendoj që është pasuni e madhe me ditë sa më shumë gjuhë, edhe unë e di macedonishtën, e di turqishtën për shkak lidhjeve që i kemi familjare me Turqi, serbo-kroatishtën, anglishtën, kështu. Edhe do thotë fëminia jeme e hershme ka qenë në Shkup, Macedoni. 3 klasë të para. 3 klasë të para edhe klasën e 4 jemi kthy në Gjilan. Sa e ke pas të vështirë me u kthy në Shqip? Ishte mjaft vështirë, por mendimin e prindve, shokëve të klasës, mësuesve, domethënë e përballova edhe atë pengesë, domethënë transferimit për një gjuhë në gjuhën tjetër edhe kështu vazhdova shkollimin aty. Në Gjilan? Po, në Gjilan. E pastaj? Ma herët ti në këtë paraqitjen tonë dhe përmende jo avanturier, jo shëtitje, se ndoshta është ndërlidhur pak edhe me lëvizjet që i kemi bëna si familje, të i falenderu prindve të mi. Gjithmonë aty ne i falenderoj për këtë natyrën që e kam prindve të mi. Ose s'kan lënë me një vend. Edhe prej natyrës kanë qenë, edhe për shkak profesionit edhe për shkak shëtitjeve, si kanë lënë mangut. Ndoshta profesioni i tyne në Arsim edhe pushimet më të gjata verore ja kanë lehtësu edhe mundësu hapësinën kohore, natyrisht pak a shumë edhe financiare që me bo shëtitje dhe lëvizje. Një histori e veçantë ka qenë e familjes tonë. Atë shtëpi që e kam bo, gjyshi im në Gjilan i patë premtu babës tim, ktheu që po të hap një pjesë të oborit edhe ndërtoj shtëpinë. Edhe baba e shiti, erdhëm na për një moment të ndroj mendjen. Gjyshi nuk dha aty, me siguri ato i din punët e veta, i ka ditaj. Edhe baba im si natyrë, kështu, temperamente, çka të bon, i mbetën paret në dorë. Çka bon e boni, bleti pllacin shtoj. Perfekt! Gjysmën e shtëpisë në shtoj, gjysmën tjetër në Mercedes. Të kujtohet Mercedes i zi. Tash e kom ripërsërit. Ka qenë Mercedesi i parë i mahallës. Pikrisht, Mercedesi i parë edhe në Gjilan ka qenë. Asisoj, pas kryetarit komunës. Kam pas ata një Mercedes diku vitit 70 zyrtar. Ky ka qenë Mercedes i vitit 67. Edhe të njëjtin, unë 2018 në kom marrë për në gjyrë të bardhë dhe kom shtëpi.
Do me thënë në kujtim të babës. Patjetër, Në kam kujtim të asaj dashunie, të asaj jete praktikisht, nostalgjie. Bazat, ose si tham, dashunin për shëtitje e ka marrë pikrisht në shëtitjet me atë Mercedes, me babën. Ku keni shëtit me atë Mercedes? Se ju nuk jeni nalë vetëm në shtoj. Jo. E di që Agja Muamer, se Agja Muamer e kemi thirrë të gjithë, ka qenë shumë energjik. Unë mund t'i falenderohem praktikisht Agjës Muamer për disa blerje që i ka baba im, se aje ka shty. Edhe, plus e kanë pas ata një farë marrëdhënie, flisnin turqisht, kur donin mu marrë vesh, mos me marrë vesh na atjerë, flisnin turqisht edhe ja bante Agja Muamer, all, shimdi all, i thonte, mere, tani mere. Ai temperament ka qenë ashtu, ai ka qenë arsimtari matematikës, mbasi ju erdhëm në Prishtinë në vitin 76, unë deri në vitin 76 isha gjimnazin atje e kryua, edhe vitin e 4 gjimnaz, do më thonë, pej temperamentit ti, tash po ndërlidhna prap, ai kthimi në Gjilan, ai s'ishte i kënaqur. Edhe mendonte për neve. Edhe gjithmonë i bonte presion prindëve vet, gjyshit, e gjyshës, besoj edhe axhallarëve, hajde ta shesim këtë pronë, ta blejmë një shtëpi afër Velidevës, ka qenë një shtëpi që i thojnë Karabina, 4 kaçe me 2 hymbje, tha çe është një shtëpi e mirë, shesim këto dalim. Po plet si plesh, ku të shkojmë Prishtinë, si kemi askend, si të shkojmë sen edhe la. Por baba, si thati vet, ai nuk rinte. Ujërin ai nuk rinte. Edhe fati i jetës, po çush i prind, domethënë fati nuk vjen vetvetiu, po duhesh mi pri. Me atë Mercedes, me ato shëtitje, vitin 74, prej Gjilanit në Hanover. Në Hanover, në Gjermani, e kishim tezën. Ajo pej Turqi, se vitin 57 komplet familja nanas në presion të kohës. Atje u bajten për Turqi, shkum në Hanover. Prej Hanoverit, kalum në Dresden, Gjermani lindore, në 74. Në atë kohë, do të 74. Kur ende ka ekzistu muri Berlinit. Po, aty edhe më kujtohet si sot, sa pritja aty, s'ka pas shumë vetura, po pritja ishte gjatë. Ato verifikimi i dokumentacionit e të gjithë. Krejt. Mandej plus me Mercedes po shkon në Gjermani lindore, Mercedesi ishte 67, në 74, do më thonë 7 vjet i vjetër, Mercedesi relativisht i ri dhe i mirë mbajton. Prej Dresdenit mandej zbritëm poshtë në Çeki, Slovaki, Çekoslovaki ishin. Praktikisht një gjysmë Evrope të vogël e keni shëtit. Hungari. Sa vjeç ishe? 74-ën kam qenë 15 vjeç. 15 vjeç. Hungari, Rumani, zbritëm Bullgari, prej Bullgarisë në Turqi. Në Turqi në Izmir baba dajte vet. Prej Izmirit mandej për rreth Bregdetit, unë dalëm në një qytet kytahje, e kom pas dajen. Shumë interesant. E morëm dajen me gruan e dajës, na 4 dhe daje 6 vjet me Mercedes. Po nej se Mercedesi është i gjatë. Natyrisht. Edhe prej atje gjithë Bregdeti, Antalya, Alanya, deri në Siri, Halepo. Në Halepo. Në Halepo kemi qëndru. Halepo ja ka qenë bukurie rrallë. Si me thonë, na ishim në këtë pjesën muslimane. Ishte edhe pjesa krishtere. Pasi pastërtia, si regulli, ka qenë Halep, se di, tash më rikujtohet edhe këto bombardime që u banë që u shkatun, më dhimet shumë. Se ka qenë një përjetimi jashtëzakonshëm. Viti 74, viti ishte kur në presidencën e Xhevitit, Turqia hyri në Qipro. Edhe aty ishte një përjetim tjetër, u kthym në Stamboll, edhe aty për herë të parë edhe përjetum mbylljen e farave, veturës, mos me udhëtu natën, ose nëse u udhëton natën, u deshte me mbyll, vetëm një pjesë të vogël me lomë me shëndrit, në Stamboll mandej. Neve na zunin Stamboll, kjo pushtimi i Qipros, vërtet ripushtimi, rimarrja e Qipros. Ne sapo ishim në Qipro, dhe miq të nderuar, bilet ju them që menjëherë pas këtij emisioni ju do ta ndiqni edhe reportazhin prej Qipros veriore dhe do ta shihni edhe qytetin e tër i cili ka mbetur ende si qytet fantazmash apo shpirtrash, praktikisht Famagusta që i thojnë. Dhe kjo që po e thot Talati,
E tëra ka ndodhur në vitin 1974. Ty të kanë zënë në Stamboll. Në Stamboll. Si ishte atmosfera? Po ishte jo e këndshme, ishte atmosferë lufte. Faktikisht ne ishim turist, u zonëm në Stamboll. Si do të kthehemi atje, do të na lejojnë apo domethënë me lëvizje të kufizuar si në gjendje të luftës. Por nuk pat ndonjë shqetësim më të madh përveç atij shqetësimi i lëvizjeve të kufizuar me NATO-n edhe me ato drita të mbyllur. Njëjtë u kthym ka Stambolli. U kthym ka Stambolli, tash po do me thonë rrjedha e fatkeqësive dhe fateve gjatë këtij rrugtimi familjar. Tu u kthy Kanishi natyrisht. Para se mu kthy na shkum prap në Izmir, e morëm dajen e babës, i cili hera e parë po vinte mas atij egzilit, hera e parë në Xhilan. Në Xhilan. Dajen me nusën e dajës, babës. Dajën tim e lam. 20 vjet mas. Po. Edhe rrugës të ju kthy në Nish, ish ora 8 e mbrëmjes, na goditi një vetur, regjistrim austriak, përndryshe ata shtetas grek. Baba im ishte 3 ditë në kom, aty në spitalin e Nishit, une me motrën kishim disa lëndime të vogla, 1-2 ditë ndajtëm aty. Mandej në lëshun, mandej u filloj u rehabilitu baba. Rrjedha fatkeqësie ose fatit në fatkeqësi është ndërlidhet edhe me këtë ndeshje. Sigurimi i asaj veture i dha disa mjete, kompenzim për ato. Baba çka boni në Prishtinë kontraktoi banesën në break dealit, banesat e para të solidaritetit. Kjo ishte 74 gjysma 75-ës, ato u shon 76-ën edhe ne u futëm. Edhe ju vartët prej Xhilanit. Prej Xhilanit 76-ën. Edhe ti ishe i gatshëm për studime? Jo, viti 4 gjimnas. Viti 4 gjimnas. Viti 4 gjimnas. Aty mandej fillon shkëndijat e para me ambientin e ri, unë si në thojza ashtu provincial, po vi në qendër, edhe aty ishte takimi i parë me Fllonzën. Do të thot ti me Fllonzën njihesh prej vitit 4 gjimnaz. Prej vitit 4 gjimnaz. Prej vitit 4 gjimnaz, përndryshe edhe Fllonza është njëra prej kirurgeve maksilofaciale shumë të mira dhe punon në QKUK. Është pensionu. Është pensionu. O, zot. Miq të nderuar, para se të fillojmë të bisedojmë me Talatin për kohën e studimeve, unë dëshiroj, se tash mu kujtua, dëshiroj të ta uroj 20 vjetorin e klinikës gjermane të syrit. Po, në klinikën gjermane të syrit, drejtor dhe themelus para 20 vjetë bashkë me doktor Minirin Hasanin, a ishte një eksperiencë, dhe thot, prej asaj natyre që kam marrë, kam trashëgu pej babës. Por ishte ma shumë, po mund të flasim ma vonë, se edhe arsyeja pse u hapa ajo ishte pikrisht Fllonza. Që thojnë ajo, mbas një burit suksesshëm gjithmonë është një grua suksesshme dhe fort. Ndërsa Talatin si neurokirurg e keni në Royal Medical Hospital. Spitali Royal. Absolutisht. Miq të nderuar, jemi duke biseduar me doktor Talatin, mirë, po në këto çaste është koha ta ndjekim recetën e shefit. Përshëndetje për mojt gjuhës, unë jam Heroj Shehu për restoranit Qingjiuit në Gjakov. Edhe sot kemi bo një specialitet peshku. Ky është në Gjil, ka ardhur për Shqipnis. Edhe sot du m'ju mësu një metodë qysh mi gatu këtë peshk, edhe mos më përfundu në emergjencë. Seni parë që duhet me bo me këtë peshk është me ja largu verzat, edhe njëherë ja shpërlojmë kokën, se zakonisht përmbojnë gjak verzat, që ato duhet mja hekë, se gjaku ja jep një shije të thartë peshkut. Shkojmë me këtë metodën speciale. Çdo një gjys centimetre kemi mja bo nga një vi, dhe duhet mi pre peshkun
mjaftushëm mishin që mi thy halat ypsilone, po më ndalu në korrez. Shkojmë qështu ka dalë të ashtu. Ta. Të ja prej halat. Ky peshk zakonisht shoqërohet me erza të ndryshme, me hudër, magdanoz, limon për aciditet, ose ufull, vaj ulliri. Ndërkohë, e kemi këtë furrën e Frigo Deluxe-it. Këtu e kemi shti një tepsi që është me plak grilli, pra e ka efektin e roshtilit 100%, ama ka vetëm një avantazh tjetër. Avantazhi është që kjo pjek në tëna unë dhe është ma eficiente ndaj energjisë. Pra, edhe pse është me rrym, kjo kursen energji ma shumë. Tash marrim pak krip të malajeve të aures. Zakonisht, barku i peshkut ka nevojë ma shumë për krip. Vazhdojmë në anash. Tu kemi edhe pak biber të zi, se ngjila ka një shije ma të ngjashme me mishin e kuq, që ka një farere, që ato edhe biberi janë drejt shijen pak. Tash, zakonisht, jënë do grilla kështu rështil me plin, dhe kuzhiniera ati këm po, e mushin një gjysë shishe vaj, për mi pjek peshkun, ose mishin, ose diçka tjetër. Këtu na përdorim vetëm pakës vaj ulliri, krejt pak, dhe sa mi mbulu peshkun, se këto furat, kjo furra që na ka pru Frigo Deluxe, kjo është shumë eficiente. Pra eficiencën tjetër kohë ka që e kursen edhe vajin. Dhe shkojmë këtu temperaturën ja ulim pak, deri në 220 gradë, pilojmë, edhe shtim drejt në rështil. Filloj me njëherë pjekja. Shta mbyllim derën se për na lajmërën furra mos mi up nxehtësinë. Tash vazhdoj me pjesën tjetër. Ndërkohë që është të pjek peshku, unë e kom pre do magdanoz, në qitë vaj ulliri, edhe pak erza, tash përjashtoj edhe pak biber këtu. Biberi është i Ducato di Mantovës. E ashtojmë edhe pak krip të malajeve nga aura. Peshkut i kanë metë edhe një 2-3 minuta. E shtojmë tash hudrën këtu të sosi. Prap kemi limon. E shtojmë një copë në sos. Edhe marrim lëvorën e limonit për më jap një farë freskije. Vetëm pak lëvore e shtojmë në sos. E japim edhe një përzierje të fundit. Sosit. Edhe çka më po këtu? Peshki gati u bo. Mas pare pinalim furrën, si duket është kry. Qalojmë pak nxehtësinë mu largu. Ja ku e kemi peshkun fërgum me sasi minimale të vajit. Këtajmë. Që niveli rreshkjes. Tash në hamet veç mi shërbyn pjatë. Këto tash muj mi shëqru me këtë sosin me hudër.
ja bojmë një provë. Kjo është receta e ngjilës pjekën në furr, kështu që mujmë me vazhdu me emisionin tash, ha? Ky emision u mundsua nga Frigo Deluxe. Talat, je njoft me flanzën dhe tani filluan studimet. Studimet bashk. Pse zgjodhe ti neurokirurgjin? Fakultetin e mjekësisë nuk e kom zgjedhur unë, po prap baba. Po. Ishte koincidencë se në atë kohë unë e agroni do ishim me shku në arkitekturë. Edhe Iliri është tash. Iliri është tash, po, ai mas neve është më i ri. Po në atë kohë kur do ishim në arkitekturë, nuk pat arkitekturë në fakultetin teknik në Prishtinë. O dështë me shku në Shkup. Baba im, se ai e ka përjetu Shkupin e kështu, edhe në atë kohë unë e shkova në Gjermani, te daja, i kisha daja në Gjermani, kur po merr baba me telefon, për herë djalë jam, ti kom dorëzu dokumentet. Ai ka qenë gjenerata e fundit, në mjekësi, që jam pranu pa provim pranues. Se, do thotë, nxansat, atëherë i thëshën atë Vukovca, po, ti ke qenë nxans shumë ashtu, me krejt peshe. Po, edhe prania jeme s'ka qenë e nevojshme për mu pranu aty në fakultet mjekësisë, mjafton veç dokumentet edhe baba i ka shfrytzu ato. Thash, hajt për herë, s'ka me bo. Shkova në mjekësi. Shkove në mjekësi, po a kishe lidhje ti në çfarë orientimi, çka do të... Po, ajo është, si thamë one, gjatë studimeve. Studimet të japin disa dituri bazike për një sektor ku e merr ti, çfarë studimi i merr. Por ma vonë, merita është e profesorëve që të ligjerojnë, e që të mbajnë pjesë praktike me zhu nga ti atë interesin për një lami caktume në atë drejtim. Kush e ka zgjute ti? Për kirurgji, tash të ndjerin dhe shpesh e përmend, i ka qenë doktor Adnan Shabani, kirurg plastik. Atë kam pas asistent në landën e kirurgjisë. Dhe po ashtu edhe Fajk Kafexhollin, kirurg pediatrik, kirurg i fëmijëve. Dhe i pari në shtini, do thot, praktikisht mu ballafaqu me plagët e pacientëve edhe me hek pej. Edhe më kujtohet si sot, ishim grup, tha, hajde kush përdon me tentu me hek pejt, me hek pejt një plagë. Unë i dole i pari. Vinte nga mbrenësia jeme, do më thonë a interesi i prakticitetit. Edhe isha i pari... Praktikisht nuk ka pas paj. Po, e ka besoj ditë që po. Kon mundet me... Po, një prind i mirë besoj që e din edhe e vlerëson fëmijën e vetë për çka ka do thot interes ose për çka ka afinitet, prirje, edhe mundet me ndihmu me drejtu në atë drejtim, por jo me insistu në disa raste kur i kemi, për shembull në gjenerat kom pas kolegë që se kanë dashur mjekësinë, po prindi i tyre ka insistuar dhe ai nuk e ka kryer mjekësinë, prapë i ka humbur disa vite dhe ka ndruar në fund. Dhe them gjatë studimeve mu zhua interesi për kirurgjin, dhe në fund masi diplomova doktor Irfan Spahiu, profesor Irfan Spahiu, për ndryshe shok i babës i klasës me Mehmet Begracën, me profesor Iza Binishin, do të thonë, kanë qenë një gjenerat. Ai më afru, tha, Talat, kom qef më bo asistenti jam, në pulmologji, do të thonë, në spitalin e mushkrive. Thash, profesor, faleminderit për respektin, por mendja eme po shkon në prakticitet. E vetë me veti mendoj që s'mujqa me paramendu vetin, mu mbyll me një vend edhe me të smut me ndigju kështu, pa dasht mi anashkalu meritën e kolegëve që janë konservativ, do thonë trajtojnë pacientet, por mu nuk më flente ajo pjesa konservative. Isha më shumë nga natyra praktike. Edhe kalova në kirurgji. Mandej, për neurokirurgji, e pash në kirurgji, drejtë me thonë, 17 ditë kam qenë volonter, nuk kisha vend pune. Masi i krya fakultetin, edhe çka bona shkova te doktor Shevqet Meha, ju prezentova, më pranoj mirë, edhe pse atëherë për doktor Shevqetin kishte fjalë kështu si jo shumë i përshtatshëm për bashkëpunim. Edhe realisht ai nuk kishte asistent.
Po, tha mundesh me nejtë to, dhe une 17 ditë volonter kam qenë derisa u shpall konkursi me 24 dhjetor 1983. Atëherë kur kom diplomu, edhe u punësova, mandi 84 të në shkoa në ushtar, pas asaj u ktheva prej ushtrisë, edhe përvoja që kom fitu në kirurgji, se 2 vitet e para e kom kry, 3 vite në vërtet, në kirurgji të përgjithshme, specializant në neurokirurgji, por në kirurgji të përgjithshme. Edhe atë të i falenderu kolegëve dhe profesorëve të vjetër edhe kolegëve pas tyne, që më kanë dalë në ndihmë, unë kom përfitu shumë përvojë, i cila përvojë më ka dallu, po thonë pa modesti, prej kolegëve tjerë specializant, që ishin kroat aty, në klinikën neurokirurgjike në Vinogradska ose Sestre Milosrdnice. Në Kroaci. Në Zagreb. Ato 2 vitet e fundit neurokirurgjisë kam kryer aty. Zakonisht specializantat e neurokirurgjisë, po, që vishin 3, u deshte një 3 muaj ditë mu përshtat me ambientet aty, edhe ata me vlerësu, a i gatshëm për kujdestari. Mu me njerë muajin e parë më futën. Tu i falenderu eksperiencët që kom pas në klinikën kirurgjike. Atëherë, ne si specializant kemi përfitu shumë. Punë praktike, në ndihmoshin kolegët, edhe mendoj që është thelbësore në ngritjen e një profesionit mjekësor, mentorimi i tij. Domethënë, varet prej profesorit i cili do ta vlerëson individin, karakterin e tij, për cilën deg është, edhe detyra e tij është me shty përpara ose mi thonë djali mirë, nuk je për këto, mos hub kohë këtu, orientohen në një segment tjetër. Miq të nderuar, po e ndërpres pak doktor Talatin për shkak se dua t'ju them të gjithë ju që po ju pihet kafja, mos harroni ta bleni kafen Vilbeta, për shkak se është fantastike dhe e kemi në treg në Kosovë. Pini ujë me filtera të kamelotit dhe natyrisht kur të zgjoheni në mëngjes, mos harroni ta merrni kollagjenin. Të gjithë ju që jeni mbi 30 vjeç, mu pas ka harxhu, po du t'ka me porosit përsëri. Mos harroni për shkak se kollagjeni është njëri prej përbërësve që ne që i kemi mbi 30 vjet, mos themi edhe 2 fish, patjetër duhet ta kemi në baza ditore, ndërsa tani përsëri po i kthehem doktor Talatit. Vitin 87 deri në 89 e kom pas kry studimet magjistraturës në Zagreb me disa kolegë. Vitin e parë. Mandej 89 shkoan në specializim deri në 91, në ato kohënat e turbulencave. Edhe ajo është një histori në veti. Ku shkove në specializim? Ku ishe? Në Zagreb, në Vinogradska, 2 vite. 89-91. Në ato turbulencat më të mëdha këtu, kur u bën ato lëshimet masive prej punës, për jashtimet masive, se ne ishim në Zagreb. Edhe kishim presionet vazhdueshme prej kirurgjisë, ne ishim specializant atje me letrat ndryshme. Fatmirësisht në 91-ën, pak para se me specializu, neve na thirrën në dhanë një ultimatum prej klinikës kirurgjisë, une, doktor Basri Ibrahimi, doktor Elvis Amit, edhe une, ata ishin në Sloveni, une në Zagreb, ose kthehuni ose po ju ndërprejmë specializimin, ende ishte Jugoslavia, edhe kishin atë forcën. Ne u kthym para se mu taku në drejtori, shkum te doktor Bojar Bukoshi. Edhe pyetëm kështu, kemi në 2 vite kemi qenë jashtë, ne i kemi ditë gjendjen këtu i dim, por jo të gjitha, çka të bëjmë tash ne me këtë letër, tha mosni, rini, qëndroni. Se ne mendum që po na kthejmë për 3 muaj, por kjo vazhdoi 2 vite, sa ata në 89 veç bon përjashtimet masive, tha dhe me ju lon rojtar aty te dera rini, se 95% pacientëve janë shqiptar. Barem ti kemi dykend aty. Edhe ato fjalë neve na shputun prej ndonjë vendimi të pamatën, asi me temperament, me thonë, thojza patriotik, me thonë, që edhe nas po dojmë me punu, po e ullëm kokën, por njëkohësisht edhe nga ana aty nuk pat provokime, se edhe ata panë që pas shqiptar nuk mushin me majtë shërbimet aty, se nuk kishin mjaftueshëm. Kështu që vazhdojmë deri në vitin 99. Okej. Mirë,
kaloj ajo periudhë dhe ka qenë shumë e vështirë se e di gjenerata juj me çka jeni ballafaqu, e di që ndonjëherë shef reparti e keni pas një bilmez të themi kështu, e ishte dashur praktikisht ju Veç të ndërhyj këto, prej vitit 91 kur kom specializu kom ardhë, i vetmi repart që s'ka pas shef reparti. I vetmi. I vetmi neurokirurgjik. Se unë e di për repartet tjera, po s'kan pas sërb neurokirurg. Tek me 97-ën mbaroj një koleg, mbaroj ai, po edhe ai nuk ishte aq i përdorshëm, kështu që më lente edhe mu përpara. Unë me udhëheq. Mirë, por nuk kanë emëru si shef të repartit, veç pse ke qenë shqiptar, po. Por gjithsesi, pacientat, domethënë në një anë s'm kanë dashur në pozitë nga aspekti politik, por nga aspekti profesional, gjithë farefisin ma kanë pru mua aty. Mi trajtu. Edhe është interesant se deri në fund të gushtit, se atëherë vinë prej Beogradit, kuadro për mi zavendësu mangësit në repartet ndryshme. Në neurokirurgji, vetëm deri në gusht kanë ardhë, çdo dia mas gushtit s'kan ardhur më. Meqense unë isha këtu, edhe ata ishin pak më korrekt neurokirurgt atje, edhe i bën presion aty, nuk kemi nevojë me shku atje se është mjeku i cili pi trajton mirë pacientat dhe kështu, edhe mos ka pas ardhacak, domethënë për aty. Domethënë prej 91-s deri 97-ën praktikisht 24 orë kam qenë vetë, edhe tash e kom një stres që më kam met pikë telefonit, se kom pas telefonin të veshi. Edhe ka qenë një jetë shumë dinamike, tash kur ta ndija telefonat vjetër atje, edhe e kom ndru telefonin, mos me një atë kur e ndija dhe më ndjen më shkakton diçka tjetër. Po, një emocion trishtueshëm se bëhet 24 orë në stres. So që është një periudhë që nuk mund të harrohet, por është edhe një përvojë shumë e mirë se 24 orë në punë. Do të thotë non-stop pacienta. Non-stop pacienta. Dhe ajo krijon një përvojë fantastike për një neurokirurg. Nga aspekti profesional edhe personal. Profesional kam përfitu shumë. Nga aspekti privat kam humbë. Se kom pa fëmijë të rritë. Unë praktikisht për i 3 fëmijëve të mi, plumbit, lertit edhe ernës, i mbaj mend vetëm ka një moment në jetë që ajo më dhem shumë, se fëmijët e mi ka rritë flonza, edhe print. Vetëm nga një moment. Ka qenë periudhë e rëndë. Shumë e vështirë. Ka ndodhë, kemi shku për ditëlindja, familjarisht, ka ndodhë që flonzën me fëmijët, mi çu dikush tjetër në shtëpi, se unë dashur prej aty të me shku në spital, raste urgjente. S'ka pas. Do thotë, periudhë ka qenë sa e mirë nga aspekti profesional edhe mbi ndërtimit profesional edhe përvojës, ka qenë e vështirë edhe rëndë jetës private. Por unë besoj këtë vështirësie përjetojnë edhe kolegë tjerë që i kemë mjek. Mjekësia se unë them që ne jemi mjek 24 orë, jo 8 orë. 24 orë. Prandaj nuk je rahat pse shkon ti në shtëpi pacientin e ki, mend ti ki te pacienti. Kishe qenë arkitekt talat, kishe kry në ora 5 edhe kishe shku. Por me gjitha atë, shqyqyr që Axha Muhamet ka regjistru këndej, për shkak se ka ditë se ku mundesh me qenë maj miri. Po kalojmë në vitin 99-2000, pas luftës. Ku e gjeti lufta talatin dhe ku e gjeti pas lufta? Cilat ishin sfidat me cilat je ballafaqur? Pak para luftës, me fillimin e këtyne takimet të ndërsjella mes ushtrisë jugoslave dhe UÇK-s, mandej ndërhyrjet e jo selektive të policisë me vrasjet plagose të ndryshme, unë di nevoja e formimit të ambulantave ose spitale fushore regionale ku ishin të koncentruar këto forcat UÇK-s, edhe meritën më të madhe për organizimin e shërbimit shëndetësor në kohën e luftës, para luftës e në kohën e luftës, ka pas doktor Shpëtim Rovaj, shumë shok i mirë. Indjeri, e besoj që krejt Kosova e njeh, por merita kryesore për formimin ose funksionalizimin e shërbimit shëndetësor para luftës, edhe gjatë luftës ka qenë pikërisht doktor Shpëtim Rovaj. Edhe si shok që i kishim, nuk kishte nevojë
dikush tjetër shko këtu, vetëm shpëtimi, talat e kemi një rast këtu, apo vjen me njerë. Edhe ne, jo vetëm une, por doktor Arbeni, Grashdani, Elvisi, gjithë profesionistat, kolegët, në atë ko, asnjëri s'kemi mujtë mi thonë, jo që kemi dashtë ose diçka, s'kemi mujtë mi thonë shpëtimit jo, me njerë, vetëm thuj, ku? Domthonë i kemi dalë ndim, domthonë ajo ka qenë periudha luftës. Unë në atë kohë kisha edhe ordinancën teme atje, edhe bëjsha operime, herë mbas here kam bë operime edhe këtyne personave, disa të plagosën, disa me smundje, që nuk mëshin me shku në spital, në ordinancë. Se spital po se po. Jo, në spital po. Mirë po dhe Koha në teren, luftës, unë e di edhe në teren, që keni shku edhe në teren. Kravasari, Likovce, ato i kam vizitu. Si jeni gjindë? E kemi pas, sot pikrisht e takova një vozic, Shaban Hoxha, i cili mande u bo pacienti e me opero, edhe mu falenderu shumë, është shumë aktiv. Ato e kemi pas vozic të personelit mjekësor. Po, ai ishte i topitëm pe i frikës, si di, nuk kishte frikë. Drejtë me thonë, unë kisha emocionet të frikës shumë theksume. Që është normale. Po, edhe ai garanton të doktor hajde me mu. I kishte ba në atë Renault 14 që në ti, dyshemeni dyfisht ku i kishte këtë rezervuarën e benzinit, dyshemeni dyfisht ishim instrumentet aty. Po. Edhe në qonte në teren ku dështë, në për rrugë anësore që ai dinte që nuk ka dhe kishte informata që nuk kishte post bloq. Por ndryshe, vetura e me Toyota Corolla, patëm shku në Kravasari ka Caraleva. Pikrisht, një orë mas i kalum në Caraleva, në mbyll Caraleva. Edhe mu mbet vetura në Kravasari, në Malishev. 3 ditë. Tek mas 3 ditë, na peripetime, doktor Arbenin edhe zonjën Makbule ka qenë instrumentare prej Malishevës me një Lada Niva, Bajrush Hoti, vozic ishte, tash është fiziatër. Ai na pa transferuar në për malet e Berishës, kur si kom një ato vende edhe flejtëm në Fushticë. Prej Fushticës me një kombi deri në Lipjan, prej Lipjanit në autobus para ditën në spital. Me punu, mas 2 dite prap, me Shabanin, me shku me marrë veturën, me shku Kalikovci, ishin disa rrugë kështu edhe përjetime, operime, muj me përmend jo me modesti, një operim që kom bërë me anestezion lokal në shkollën fillore të Gradicës. Po, çfarë operimi? Me të ndjerin doktor Lecin. Po. Ai më thirrte, ai e vëllheshte atë pjesë, edhe në podrumin e dhomës të shkollës, gjysma ishte me thënxhill, gjysmën tjetër një krevat improvizum, një dritë kështu e thjesht për mi kokë, unë instrumentet me veti, me anestezio lokal. Pacienti kishte damtim të kafkës edhe të trunit, qarje, me hemiparez, po i vetëdijshëm, por truni jashtë, ato deshte me përpunu për mos me marrë infekcion. Me anestezion lokal e punu, edhe sot e kësaj dite është, e kom pa mas luftës, është Mitrovic. Ai pacienti, po s'po më kujtohet bashemni, ushtari UÇK-s. Do thot, jo veçune, po gjithë kolegë tonë kam punu me kësi kushtet improvizume, kanë qenë përjetimi që nuk mund të haronë. Mandej, erdhë koha luftës. Vetëm dua ta them këtë gjë. Dhe jo rasisht e kemi doktor Talatin këtu. Për shkak se ne shqiptarët e kemi zakon me i harru disa gjana kështu duken shumë të vogla, por që janë shumë të mëdha në kohën kur kanë ndodhë, se tani nga kjo perspektiv ti e ndëgjon edhe thu, wow, që pas ka ba. Por, në atë kohë kur kanë ndodhë, kanë qenë gjëra shumë të mëdha se janë shpëtuar shumë jetë të ushtarëve të UÇK-s, shumë jetë, jo vetëm të ushtarëve, po dhe të civilëve, të cilët janë keq trajtuar nga pushteti serb. Edhe prandaj po e them, nuk është rastësi pse e kam marrë doktor Talatin, se duhet t'u dim njerëzve të cilët megjithatë kanë kontribuar dhe nuk është ndëgjuar zani kurrë. Faleminderit. Po, mandej erdhë periudha e luftës. Një javë para bombardimit, unë e lash spitalin, se
deri atëherë punojsha në spital edhe disa kolegë. U tërhoqëm në shtëpi. Edhe ishte ajo, historia e Vukovarit atje, pushkatimit të personelit mjekësor dhe pacientëve, edhe thash, kur kush nuk më garanton çka më ndodh këto momentin që fillojnë bombardimet. Absolutisht. Atëherë humbet kontroll, më nuk ka Mirë që kontroll. nuk kanë kërku në shtëpi. Jo, më kanë kërku. Po në s'kam qenë në shtëpi. Po Qatë javë jam konë të Ilirin altë. Vetëm prind kanë qenë në shtëpi, edhe më thëshin, ata të i thirë çdo ditë, prej spitalit duhet me ardhë se është detyrim i punës, radna obaveza që thëshin, detyrim i punës, kohët luftës duhet patjetër, edhe thëshin, jo s'është tu, ka shku në Shkup, dhe më s'kanë tregu. Ne të i prit që do të na thirin, se ishte informata, rinin e për shtëpia do t'ju marrim, do t'ju vendosin në për zona, atje me shku. Prit, po në ndërkohë fillon zbrajza e Sofalis, Matiçanit, ne i shifshim vishim kana. Po. Me 28 mars, 29 mars, na hipëm veturave, deri me 6 prill. 28 mars i ka qenë dita e Bajramit. Dita e Bajramit, edhe aty ka qenë ajo friga për ditë Bajramit kanë me na bo kurban. Vërtet me 28 jo, me 29 me 30 mars. Jem dal një javë ditë në kufinin mes Maqedonisë edhe Mbllac. Po, Mbllac. Aty kom pa une ato fatkeqësitë njerëzore aty, por njëkohësisht një vullnet për me mbijetu. Kom pa pacientat mi që i kom operu, që kam pas mundje kësi tjera, hipertension, diabetesen, vetëm lëvizshin. Do të thonë, organizmi nga mbrendia e tij e bjen një farë force, ekstra force me përballu rrezikun iminent që është, rreziku i prafërt. Qëndrove në Maqedoni deri në cilën kohë? Deri ditën e dytë, mas i hinën këta. Do më thonë prej deri me mjekëve datën të parë kemi 14. hi, po, të parë kemi hi, unë i pari, me mjek që kemi hi edhe në QKU atëre. Ishin ende sërbët. Por për fat i kishim forcat britaneze në hymi aty. Gurkat i keni pas? Po, gurkat. britanike, Gurkat kanë po. qenë parat. Deri në 2002-ën. Deri në 2002-ën. Qëndrova aty. Ke qëndru në QKUK. Po. Çka të bëri që të alshosh QKUK-ën? Dëshprimi. Pse? Në çka u Dëshprimi dëshprove? se jo vetëm une, po gjithë populli i Kosovës, ato vitet 90-ta deri 99-ën i ka majt shpresa. Durimi për një shpresë që do të bëhet më mirë. Në fund kur u liruam, 99-ën u futëm në spital, u bon 3 vite, deri në 2002-ën e pash se personat përgjes në atë kohë, për shëndetësi, përgjithësi edhe për politika, nuk kishte konsistencë, pas ide në vazhdimin, po, fatkeqësia më e madhe ka qenë se gjitha këto shtete që dolën prej zbërthimit të ish Jugosllavisë, vetëm i kanë vazhdu sistemet e tyre, po flas për shëndetësi. Po. Edhe i kanë bindërtu. Fatkeqësisht te na fillum prej zeros. Ne i kemi pas strukturat. Vetëm atë dashur me vazhdu edhe me bindërtu pas një program çfarë sistemi shëndetësor dojmë. Ku ka qenë faji? Mendon që ka qenë faji te këto shtyllat e Unmikut? Sa ato kanë qenë atëherë? Patjetër që faji te shtyllat e Unmikut, po se Unmiku si Unmik, ai ka qenë vetëm neutralizues edhe me qetësu situatën. Por jo me pas ndaj përgjegjësi me të zhvillu. Por personat përgjes në atë kohë që kanë pas sektorin për shëndetësi, nuk kanë pas idenë. As parti politike s'ka pas, grupacione, ka qenë vetëm LDK-ja atëherë. Partitë që dolën prej luftës së së, fatkeqësisht edhe tash mund me thonë lirisht se nuk na kanë angazhu neve profesionistat shumë. Unë, siç e dini, deri 2017 kam qenë angazhu politikisht në program të shëndetësisë në kuadër të AK-s, por nuk lëvizte. Por 2002-ën pse u zhgënjeva pse në mrenda në QKU, u zhgënjeva në kolegë pak më të vjetër se nuk e vazhdu në bindërtimin e shërbimit. Aty, thash, ndisha vetën jo rahat.
Okej. Ti doje më shumë. Doja më shumë. Ti e kishe ordinancën që I kisha ordinancën herët, aty. dhe pastaj ç'a bëre? U ktheve në ordinancën U tënde? ktheva në ordinancën me ide që ajo do të jetë e përkohshme që me zhvillu një shërbim më gjon, më të madh. Se vetë me hapë ordinancën është mas pari, tash po I flas edhe kolegëve, ma tri që I kanë idenë për privatizëm, është risk I madh. Risk financiar. Me që se kemi investu shumë, kurse shëndetësi përfitimet nuk vinë me njëherë si në tregti, duhet kohë gjatë. Po. Por në qoftë se veç vetë investitor, edhe prej temë varet ai biznes, atëherë risku është shumë I madh momentin që ti bosh I pa momentalisht për ato. I ki presionin e kredit, edhe atëherë futesh në krizë financiare, që unë besoj që shumë kolegë edhe kanë përjetu. Do thotë ideja ishte ajo vetëm një fazë kalimtare për me bo një spitale. Edhe ishin disa tentativa për spitale me bo dhe në atë tentativ lindi Klinika Gjermane Syni 2005, edhe koincidentalisht për shkak fllazës. E pata një operim të vogël, një lyrth në pas me këni, edhe fllazë ma heke, ajo qepe krejt, edhe erdhë koha me hek pejnë. Edhe tash, ajo po donë me hek pejnë, për sho, s'po mundë, thash, shka bo? Tha, s'po sho, qysh? S'po she. Në ndërkohë në vitin 2002, Aziz Pollozhani edhe me një grup mjekëve organizuan një simpozium të mjekëve shqiptarë dhe ata që kanë kontribu gjatë luftës, edhe që janë në diaspor, u taku me doktor Minirin. Me doktor Minirin, për ndryshe kolegë edhe familjar, edhe kemi mik shumë të mirë. Ai ka shku dikun vitin 92-3 në Gjermani, ka hapa ato klinika shumë I suksesshëm, dhe në 2002 edhe ai erdhi si prezentues I rasteve të tija, edhe u takum edhe më interesoj. Domthon puna e tij, edhe tha po hajde te une. 2004 ishte një partner Düsseldorf, shkova në 2004 në Mur, shkum në vendin e tij në Lyne në Dortmund, I pash ato aparaturat, ato teknologji u besofasova për të mirë, domethënë. Edhe në 2005 kur ndodhi, vërtet në fund 2004 ndodhi me fllazën, thash, atë po shkojmë te Miniri, se kirurg me syza nuk po shkon. Po. Shkum te Miniri, bëni operacion me laser. Syt. Po, edhe aty lindi ideja Miniri, po pse se hapim edhe një? Po, edhe kështu vazhdoi. Edhe u hap në Prishtinë, Prishtinë vitin 2005. 2005 dhe u bën 20 vjet të klinikës Gjermane të syrit, urime klinika Gjermane e syrit, urime komplet të stafit, e besa urime edhe pacientave që kanë dalë të kënaqur nga kjo klinik. Mirë po, kjo është ajo nisma jote në punën private, por unë e di një talat që ka punu dhe në një moment ka thënë nuk do të punoj shtunë e diel. Po. Pastaj nuk do të punoj të premteve pas orës 2. Pastaj do të marr sa më shumë pushime me familje se dua ta kompenzoj një jetë që nuk e kam jetu kur kam qenë I ri. Pikërisht. Dhe kjo është ajo që ty tani të jep liri që të udhtosh. Ti mund të them je njëri prej të rallëve, përpos disa miqve që unë I njoh, prej të rallëve që ka shetit gati, të mos them krejt shtetet kontinentit. Krejt Jo, kontinentit. krejt shtetet, po kontinentit, jo, po. Po shumicën e shteteve të UN-it, të themi kështu. Tash ke qenë në Argentinë, ke qenë në Uruguay. Ka qenë, fillimisht ka qenë Kolumbi, Po. Kolumbi, Peru, mandej Chile, tash fundi Argentinë, Uruguay. Mirë, keni shku me ndonjë organizim, apo e keni bërë vetë? Ne vetë I bojmë. Ulemi me doktor Minirin, zakonisht është pushimi 2 javor. Po. Tu I përmbledh ndoshta edhe 17 ditë, se rruga është e gjatë, edhe bojmë planin. Natyrisht tu I marr informata. Në thojza I kopjojmë prej agjencive. Po. Se I kemi të gatshme çka duhet me vizitu, edhe bojmë planin, mandej bojmë rezervimin e hoteleve, marrim rentakar. Po. Në rastet si Zeland 3. Si ja bëni me viza, për shembull me pasaport? Në vitin 2012 na e hapëm se si po shkon këtu edhe nevojën për
për trajtime moderne të smundjeve të syrit, e hapëm në 2012 në Tiranë, klinikën gjermane të synit. Në Tiranë dhe ju keni pasaporta shqiptare. Pikrisht. Mas 5 vite i përmbushëm ato kushtet, mora fllanza pasaportën shqiptare, kështu që e kompenzojmë atë pamundësinë e lirisë lëvizjes me pasaport të Kosovës, me pasaport shqiptare. Dhe për ato i bojmë. Gjatë vitit 2025 ta është gjysma, edhe keni qenë në Argentinë, Uruguay, Kolumbi, Chile, Peru. Po. Edhe në Napa Valley. Po, tash ishim në Napa Valley, në fund prillit edhe fillim të majit. Në Lima zbritëm me aeroplan, morëm rentakar shkum për gjatë Bregdetit të Patsorit, deri në Paracas. Aty është aeroport civil i vogël, me fluturake me 12 vetë. Edhe ato Nazca Lines mund është mi po vetëm prej ajrit. Edhe prej ajrit. Po, vetëm prej ajrit që jenë. Edhe i kemi po me majmune, me delfine, me astronaut, si i kanë bo ato njerëz, ajo ende është e pakjartë. A mendon që i kanë ba njerëzit? Apo ka pas jashtë toksor? Ekziston mundësia, ka mujt me pas në civilizim tjetër, ma i avancum. Në Machu Picchu a keni shku? Po. Edhe? Prej aty në Cusco, mas pari, Cusco, qytet universitar më ka çudit, ishtë kryeqytet në kohën e Inkave, Cusco, ka qenë 3300 metra. Edhe karakteristik, aty presje me çaj kokës, kokainës, për ndryshe, në qoftë se nuk e pin ato... Nuk mund të mbjetosh lartë? Jo. Nuk mund të marrësh frymë për shkak se ta ngadalson frymarrjen. Edhe bile patën, domethënë minire dhe bashkëshortja e tij, edhe fllanza besa pak patën marramendje për shkak sasisë zhvulluar me oksigjenit në atë region. E mandej prej aty të shkum në Machu Picchu, dhe është me vetur 2 orë gjysmë, mandej një tren special, se s'kishte rrugë deri atje. Edhe Machu Picchu ishte në 2100-200 metra ashtu, po Machu Picchu ishte si thojmë na tash, si vend pushimi për mbretin e Inkave, edhe shërptorët e tij. Pa i preciziteti ndërtimit, të gjithë e keni pa është i mahnitshëm. S'mundesh me paramendu si kanë mujt mi prej atë gur edhe mi përputh. Sistemin e ujitjes që i kanë bërë në atë nalëci. Në atë kohë. Është diçka e mahnitshme. Prandaj këto na mbajnë neve që shëtisim. Mandej vitin tjetër shkum në Australi. Edhe aty patëm bo se Australia është e madhe, zbritëm në Australinë e Jugut, në Melbourne. Aty e bonëm programin me aeroplan që ishte shumë mirë, e bonëm multi-city që bëhet, me aeroplan që hapësinë e madhe për me shëtit. Edhe unë kisha dëshirën e madhe mi pa aborigjent, se di aborigjent mu më tërhekin si popull. Edhe kur i kom pa, i kemi vizitu muzeun e aborigjenëve në Melbourne, mandej i pam në Alice Springs, ndryshim drastik. Faji, ushqimit pa shëndetshëm. Aborigjenët vendor fidan me ushqime, domethënë natyrës. Momentin që kanë ardhur perëndimi me misionarët, e kanë pru millin, krypën, sheqerin. Ata gjithë obez. Problem shëndetësor numër 1 të aborigjenët, alkooli, diabeti, obeziteti. Do me thënë, milli, sheqeri, krypa. Unë e duhet mi hek millin, 3 senet bardha. 3 senet bardha? Po. Për shkak se, si duke të thonë, që kam aborigjine. Po. Pavarësisht nga kjo, miq të nderuar, tani mendoj se është koha që Talatit t'ja dërgoj unë një SMS pazarar dhe ta shohim se si do t'i përgjigjen Talatit miqtë e vet. Pastaj i kemi 5 pyetje të cilat i ka përgatitur Ben Apolloni për Talatin. Një pyetje me spec, quhen pesën kajmak, dhe më thonë sikur pesë kajmak që jashtë ata të biberin edhe krypën. Po unë jam pak si qore, syzat i marrë gjithmonë të Laura të Optika Simoni, edhe kontrollojmë të doktoresha Laura, por... Unë jam pas syza. Ti je pas syza, a mi ba unë në këtë mosh syzat me laser? Unë i kom bo gati 8 vite. Po, edhe? Por me laser jo. Me qëka? Tash, kure kalon një mosh, fillojnë ndryshimet plakjes. Po? Të
strukturave të brendshme të syrit. Po, Në këtë rast thjerza, ajo fillon mu trash, po. edhe nuk mundet mu adaptu sa duhet, atëherë duhet shkohet me ndrim të thjerzave e i bën multifokale. Unë me një sy shoh larg me tjetrin afër dhe në 40 cm të dytë shoh shoh mirë. Kjo është përparësia, dhe nuk mbaj syza. Po juve mjekve dhe ju hynë në punë shumë operimet. Syt, për shkak se nuk keni nevojë të qitni aparatura shtesë në... Edhe pse shumë operacion bëhen me mikroskop tash, në neurokirurgji e tjerë, po unë s'ku mujt thjesht kur të shkon në vetë shërbim ose dikon, çmimet s'unë ishe. Ma e syza ti ke harru e se të bën nervoz. Edhe unë shpesh. Plus, mos harro se unë jam kirurg, nuk i pritoj kirurgjisë. A dhe pse? Pse vetëm kirurgjia edhe antibiotik shërojnë mjekësi. Dhe me thanë, vetëm kirurgjia dhe antibiotikët. Çka ka kirurgjike, e hek. Mikrobiale, antibiotik, e hek. Këto tjerat mirë mban. Diabeti, hipertensioni, smundje traumatike, endokrinologjike. Të gjitha mirë mban. Dush me mirë mbajt ta njëtën. Prandaj, e thom edhe vetës edhe pacienta edhe të mi. Inshallah nuk s'mu shkur, se ata kur vinë te unë i thon për operim, shqetëson, që është normale, është shqetësimi ose frika. Zakonisht vim vonë natë ti. Po se edhe unë jam paciente e doktor Talatit, edhe veç si të mshe që po hy ma bën, halasi ki hek që to kila që të kom thonë mi hek moti. Po, edhe i thom, inshallah nuk s'mu shkur, po edhe kur s'mos, bjen në smundje kirurgjike, ose mikrobiale. Po. Ka shërim. Edhe hek. Shumë bukur. Tash me qëto syza që i marrën e të optika Simoni, se gjithmonë mi zgjedh edhe Engji edhe Laura bukur, unë do t'ja dërgoj Talatit një SMS që e ka shkru Ben Apolloni, edhe SMS-i është hilarious, është fantastik. Ti e ke për detyrë Talat, ta dërgosh, mos ta shikosh, me bo copy and paste, edhe m'ja dërgu 5 miqve tu. Mundesh edhe Flanzus m'ja dërgu, mundesh Minirit m'ja dërgu, mundesh kujt të duash. Do me thanë, 5 dhe në raset lajmërohen 3, atëherë je lucky guy për shkak se miq ta kthejnë me njëherë përgjigjen. Derisa Talati ta dërgon SMS-in pazarar, ne miq të nderuar ndjekim recetën e Olës. Përshëndetje shikues të nderuar. Sot do t'ju tregoj një recetë për një burek me petë e gatshme me djath. Dhe ai përgatitet në këtë mënyrë. Ju vjen një paketim i petëve, vaj, ujë mineral, qumsht, gjys, krep edhe tash rand. E shini tu e përgatit. Qysh e merrni kështu, nuk keni nevojë me da petë. Edhe merrni e bërni kështu në një roll. Dhe e preni këtu në copa me fije të imta. Dhe merrni vene me ne. Dhe tash të këtu i shpërndani mirë, i shkapni kështu. Tash i manem edhe përgatisim përbërësit për pite. Këtu ju shkon zakonisht 300 ml ujë mineral. Ujë mineral zakonisht përdoret për çfarë do që të gatuni me petë gatshme, duheni patjetër të veni një gotë ujë për arsye se ajo i fryn petë, domethënë është shumë e mirë. Njëjtën gotë të cilën e keni qit ujë mineral, e qit në gjysmë gotë yndyrë. Dhe 300 ml po ashtu qumsht dhe 2 vaj. Krypen euronit, nëse merrni është krype im të detit, është jashtëzakonisht e mirë. Nuk ka qenë një kohë gjatë në tregun tonë dhe tash të prapë kemi. Dhe e veni kryp sipas dëshirës. Këto i tuni mirë të gjithat.
E lyni të pësin me vaj. Dhe tash gjysën e petëve të prejme kështu në shirita e vene në fund të pepsis. Pastaj nga kjo masa që kemi pregadit për pite, e mene gjithashtu e vene gjysën pjesën në bi petë. Derisa të shini paraforsisht që jonë ullë të gjitha petë, jo edhe atë shumë me notu petë bi atë, por si zakonisht kur t'i boni pite që i ullni të gjitha petë me bërmetin që keni pregadit. Dhe tash bi i veni djath ose gjith. Pastaj veni pjesën tjetër të petëve. Po e vreni edhe vend, tash për shembull si kur të kishin qenë pete pa preme, atëherë kjo ishte ngjitë me zveti, edhe ashtu është mirë, se zakonisht i ndrydhin, por kjo është një metodë provane, është shumë e mirë, për arsye se den si kur t'i kishe dikon që thojmë na 55 me një vend. Në thonë është ajo mënyra e gatimit është asisoj që adhen duket si me qenë me shumë petë. E prapë mbi qëtë një gjizë ose djath. Dhe tash t'i këto e fusim në furë, furën e dhezni në 250 gradë dhe pjekoni dhe kun 30 deri në 35 minuta. Derisa të vrejni që jo skuq, si zakonisht të gjitha pita tjera që i pjekoni. Pa tjetër kom nevoj me qitë burekut edhe një letër për mi, për arsye se mjaftë të trashë dhe po frigoj, mos po pjekët ma shumë natë. Prandaj po e atë qenë një poli fino, e cila sigurisht do të amundëson që ajo mu pjekë për sbrana, e jashtë mos mu gjekë. Se veç e ka kap pak ma shumë, e tash t'i lojnë të kështu. Derisa të pitë që të pitja, na jemi lodhë pak këtu të punu me kameramanet e me stafin të gjiru. Prandaj më lutën me bo një supë, derisa e boj një supë në në eknet, për boj një sigurisht kur është e hazër e përfentos një supë pullës, e cila na shkon edhe shumë mirë me burek me djath. Prandaj për gatujmë një supë. Plus asajna, për e boj me kamelaot ujin e filtruar, i cili sigurisht në ta bon edhe supën ma të mirë. Po knaqëm kur po ka mundësi me gatu me ujin i cili po filtrohet. Për arsye se shpeshere edhe pse na ose e pim ose nuk e pim ujin e qeshme shpar, me gatu, gjithë qysh gatujmë, po kur po gatujnë edhe me ujë të filtruar, me të shëndoshëm e të mirë, atëre sigurisht pe hanë pa vezvesi. Prandaj, pe gatuem, pe zim një supë. Nëse ju kujtohet ma herët, ju kom thonë se është mirë me qitë në ujin e ftaftë, ma mirë gatuhet dhe kështu nga dale përzine dhe pastaj e përzine tu blu, tu e përzi dhe nuk ju bëhet dromca. Tash të kështu e përzi mirë, derisa të merë në valë. Pitën të nxerim se u bo gati është. Shumë mirë. Në shumë. Dhe ashtë që kushtë të ndëruar, një burek shumë i mirë me djath, edhe është pak i nxehtë, nuk e kisha prek një herë derisa të ftofet mos të prishëm se të na e hajmë na bashkë të gjithë shtafi. Por unë po e lo pak shtu, po e mbuloj në të zbucët pak, që kushtë të ndëruar dhe me këtë burek të mirë dhe të shishëm me djath, me petë të gatshme, unë ju përshëndes duke i ruar gjithë të mira. Miru pafshëm.
SMS-i shkoj në 6 adresa, ndërsa tani talat e ke për detyrë me përzgjedh nga një pyetje prej secilit kavanoz. Kavanozin ma jep pasi që ta marrësh pyetjen dhe pyetjen e lexon vetë. Me spec. Me spec. Beni zakonisht me spec i bën. Hajde. Une nuk e di çka ka shkruar. A me lexu apo jo? Po, mi lexu. A ka ndonjë statistikë sa njerëz kanë trup funksional dhe sa vetëm për mbajtjen e balancit të kokës mbi shpatulla? Fantastike pyetja, Beni. Fatkeqësisht nuk kemi asnjë statistikë. Por e dim që ka. Po, ekziston mundësia, unë në mënyrë anekdotale nga ndonjëherë them për diken. Me ardhë, me operu në ato, me siguri edhe me mikroskop kur ta shoh, për raste ndryshme, dikun do i çosh muj me pa një pjesë trunit se tru s'ka hiç. Edhe me mikroskop së një gjon. Edhe me mikroskop së një gjon. Bravo, fantastike. Pyetje fantastike, Beni. Thank you. Shkoj me pyetjen e dytë. Prap diçka. Doktor, si njohësi trurit, a mundesh një herë mirë me na heq dilemën? Cili tru është më i prirur për të gënjur? Ai i burrave apo i grave? Thuj ngucofsh, thuj ngucofsh. Flazat pret të shtëpia, mu më kik për balë. Jo s'muj, zguxoj. Muj me thonë që janë gratë shumë atë sinqerta se burrat. Dëmëtë, gratë janë më të sinqerta. Qerta se burrat, tash s'po du me hinë detale kush gënjen më shumë. Po e thash me këto ndoshta. Kuptohet, e? Pa tjetër. Okej, shumë bukur. E morëm edhe përgjigje, për ndryshe pyetja ishte fantastike. Faleminderit Beni. Shkojmë me pyetjen e tretë. Sa operacione duhet mi a bë për t'ia hequr dikujt inatet, apo ende nuk i keni shpikur atë lloj neurokirurgjie? Drejtë me thonë, edhe mu shpik ndonjë lloj kirurgjie ose ndonjë procedure neurokirurgjike për heqjen e inateve, s'ma merr mendja që kish me bo punë të shqiptarët. Jo, hiç. E kena kuvendin, si shembull, Pikrisht. si shembull eklatant. Në qoftë se e merr edhe gjatë historisë, inatet na kanë kushtuar më shumë se sa pushtimet e huaja. Absolutisht. Shumë përgjigje e mirë, edhe shumë pyetje e mirë. Benua, Rudi sot na sjell një recetë të re për ëmbëlsirë. Ta ndjekim se cila është ajo. Miq të dashur, kur është puna te kuzhina, pa finon s'kemi gjallë kur vjen puna për me pjek. Ndaq për me rujt ushqimin, foljet e najlonit, ndaq për pjekje, ndaq të aluminit për pjatat nxehta, pjatat ftofta, me thonë, të gjitha i gjejmë një vend. Çka kemi me bo sot? Kadaifin, ko me vendos në mes të formave, unë thamë gjithmonë si folit të zokut, japi formën, dhe e vendosi për pjekje, temperaturë 100 gradë, dikun, spasi që është sasia shumë e vogël, për gjysore 40 minuta pjekët, varësisht prej llojit të furrës që e keni. Në anën tjetër, në tenxherën e vogël e kom vendos sasin e qumshtit edhe të panës, sasi të barabartë, ndërsa këtu kom vendos një sheste, sheqerin, kremën e vanilës, si dhe një sasi të vogël qumshtit, për me trash kremën. Spari për vendosi kadaifin në forma dhe për vendosin për pjekje. Për i bëj një herë vetëm këto, pjesën tjetër, e bëjmë propa kamerave pastaj. Kështu që, vendosin për pjekje. Fura duhet pa tjetër me qenë nxehtë. Mos harroni paraprakisht me nxeh furrën. Kështu që, qumshti ka fillu kërsas. E siç edhe them unë, çdo emision, çka bojmë na pa borën? Çka bojmë në kuzhinë? Qumshti ka fillu të marrë val, kështu gradualisht e marrim një sasi të vogël qumshtit pasi që është nxehtë,
ja vendosim sipër një shestës me sheqer. Nëse rastisht nuk keni një sheste, mundeni me përdorë edhe miell, sasi të miellit, si dhe e kthej masën dhe sheqerin, e kthej masën dhe e përzim derisa të troshet masa. Në ndërkohë, para se kur të përfundohet pjekja e kadaifit, kur të ftofet, ja vendosim kremën në mes. Dikush preferon që kadaifi t'i vendosje edhe shërbet, mirë po, dikush nuk i vendos. Kësaj radhe, ne s'kemi me i vendos, ndërsa nëse dëshironi jo në shtëpitë e juja me i vendos, pa tjetër që mundeni me i vendos. E ndalim nxehtësinë dhe e largojmë nga nxehtësia dhe presim të arrijë derisa të na piqet kadaifi. Miq të dashur, pas pak kthehemi te ju. Miq të dashur, kadaifi është pjekur, kremën e kemi zirë më herët bashk, unë tani veç e nxehava që me mujt me marr pak ma lehtë dhe i mbushim këto në mes me kremë. Dhe tani do i vendosim çka tjetër pos dredhzat tona të dashura. Po besoj që kam ju pëlqy kjo recetë, pasi që në shije është fantastike. Fantastike! Miq të dashur, edhe kjo diel përfundoi. Shihemi javën e ardhshme. Mirëmbëjtje. Ky emision u mundsua nga Frigo Deluxe. Prap ka shkretu diçka. A të ka ndodhur që gjatë operacionit trurit të jetë bosh? Pos që ta ketë të gravuar një shkrim, unë gjithmonë kam të drejtë. A të ka ndodhur. Nëse figurativisht po flasim. Po, edhe me këtë tru që i kemi, fatkeqësisht, kemi shumë njerëz që kanë gjithmonë drejtë. Gjithmonë. Po marrë parasysh momenteve të ndryshme që na ballafaqon jeta, gjithmonë kanë drejtë. Gjithmonë. Fatkeqësisht. Edhe gjithmonë insistojnë që të kenë fjalën e fundit. Kur takosh me një njeri që thotë gjithmonë kam drejtë, më mirë largohu, se vetëm harxhon kohë të energji. Absolutisht. Gjithmonë. Po. Duhet të distancohesh se lën veten rahat. Pikërisht. Ai ose ajo vazhdojnë me... Nuk e vlen kohën tënde. Absolutisht. Me bind në të kundërtën. Këtë është. Vetëm lodhesh. Po. Vetëm lodhesh. Edhe pyetja e fundit e Benit, Benua ke qenë fantastik sot, mund të them. Ndoshta të ka inspiru vetë doktor Talati. Profesione, mos e ka pasaj ndërdije me shku Është e mundër, po është artist, është regjisor edhe... Po, tu ka drejt. Tavolinën tuaj në zyre mban statujën e një majmuni që shikon kafkën e njeriut dhe kruan kokën. A e ke statujën? A mos ke qenë pacienti doktor Talati ta? E ki edhe në WhatsApp atë, unë foto se qesë, është ai. Prandaj ta ka paj. Është ka hequdit edhe majmunin njeru i sotëm. Po pikrisht për ato e kom vendos. Ato e kom gjetë, a është një dhurat flanzo që i ka dhonë një shoqe e saj momentin që ka specializu në Zagreb. Edhe mu ka pëlqy si dhurat edhe kom përvetësu prej flanzës. Mandej jam interesu që ka do me thonë. Realisht ato e ka bo një skulptor gjerman në shekullin 18. Edhe përmes asaj skulpture, se majmuni e manë kafkën e njeriut në dorë, por është i ullën librat Biblën edhe librën e Darwinit, librën e evolucionit. Po. Ajo skulptur paraqet një filozofi të piktorit të asaj kohe, shekulli 17-18, eventualisht si mund të përafrohet bindjet ose mësimet fetare me evolucionin, me shkencën. Prandaj, vënse domethënë në drejtimin Darwinit që ka thonë që ne rrjedhim prej majmunit me evolucion, kurse
librat fetar thojnë diçka tjetër, e tash majmuni është në dilemë. Dhe pyetja... Edhe ka drejt aty, edhe unë e thom, a thumë, këtë trus çka ka, do më thonë këtë kafkë. Ka ka në këtë... Kafkën e njeriut. Kafkë të njeriut. Kur nuk dihet se gjithmonë dalin gjëra të reja që të befasojnë dhe e thua, po si është i aftë me mendu kaq keq? Fatkeqësisht, unë mendoj, fatkeqësisht, nuk është fatkeqësi, por kafsha ma e paparashikueshme është njeriu. Nuk kena nevojë, e plotsojmë njëri tjetrin, kemi qenë komshi, njithemi ka... Njithemi Prej viteve 70, familjarisht njëmi më. Prej viteve të 70, ndërsa që thojnë eshin e një 40 vjetë ma herët, do me thonë, prind tanë kanë qenë miq edhe ka vazhdu edhe miqësia jonë. Dhe në fund, unë talat nuk e kam mas një pyetje për ty, por në fund e kam një detyrë për ty që ti do të shkruash diçka për emisionin ton, si e ndjerë, si po të duket. E kemi mendu në fillim që secili ta shkruaj nga një fjali dhe kjo të jetë si një tregim në fund të vitit, mirë po, askush nuk shkroj pjesë të tregimit, të gjithë shkruan fjalë miradije për mu. Shkruaj edhe ti një 2 fjalë miradije se shumë kom qef kur më livdojnë. Po. Po talem, por jo. Jo, natyrisht. Shkruaj çfarë ndjenje ke pas. Fillimisht kur kam ftu në emision dhe pastaj si e ndje, çka po mendon. Derisa ti shkruan, unë pi kafen e villvetës. Gjeri, të faleminderit për ftesën dhe mundësinë e rrëfimit të përjetimeve të mia jetësore. Për mua ishte një përvojë e jashtëzakonshme në një ambient shumë të këndshëm me miq të vjetër. Shpresoj që kjo intervistë sadopak i ka përmbushur pritshmëritë e shikuesve të yaj dhe emisionit që i ki përgatitur. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë bukur e thënë. Shumë të faleminderit për këtë, edhe të faleminderit për kohën se unë e di që praktikisht keni qenë në këtë periudhë, keni qenë shumë të zanun me 20 vjetorin e klinikës. Ti ke qenë i zanun profesionalisht në tavolinën tënde të operimit dhe prap ke gjetë kohën që të vish dhe ti thuash shoqes tonë, mikes tonë, po vi. Unë tani do t'i kthehesha SMS-ave në raset ka ardhë ndonjë SMS për ndonjë miku. A ke marrë ndonjë SMS? Miq të nderuar, SMS-it të cilin e ka dërguar doktor Talat Gjinolli, tingëllon kështu. Ta shohim çka ka dërgu e ta shohim çka ka pranu. Doktor Talat Gjinolli e ka dërgu këtë SMS. Jam ty dasht me lanë neurokirurgjin krejt. Qysh bre me i operu njerëzit pa kurrizor e me kokën bosh. A din me ma spjeguti. As mund t'ja rregulloj kokën e as kurrizin. Çka t'kanë kthy? Pikpyetje. Të gjithë pikpyetje? Po. Disa me emoji kështu, çka ka ndodhur. Mos jam smua, diçka se. Po, fillimisht nuk e besoj. Po, tash duana mi thirr me arsyetu që kjo ka qenë emision. Nuk është. Kush t'ja ke dërgu? Kush t'ka dërgu pikpyetje? Më kanë dërgu kolekt, disa që i kom shok. Po. Armendin, doktor Agronin, është bashkëshortja e Minirit, se Miniri është në operacione, si lexon SMS-et, më ka çu pikpyetje, a thu çka është të ndodh me këto. Edhe doktor Armendit ka çu pikpyetje, edhe doktor Agroni pikpyetje. Edhe nuk e besojnë. Nuk e besojnë, nuk e din çka po ndodh. Para mendoni, thojnë e ka kap stresi i klinikës gjermane, edhe tash po shpërthen. Mirë, po, doktor Talati është gjithmonë ka qenë shumë cool, shumë i vetë përmbajtun, edhe gjithmonë e ka pasat gjaktësinë e një profesionisti fantastik, kështu që mos u frigoni, kur gjë se ka gjetë, e ka çu një SMS pazarar që ja ka shkru Gjeri, në të vërtet jo Gjeri, po Ben Apolloni, edhe në këto momente vetëm edhe një pyetje. Pse të kemi ftu? Se të kom ftu, se të ka ftu Gjeri në emision. Po, të ka dost. Se për këtu. Të ka dost, të dënë, Po. të respekton shumë.
të kam ikë të mirë, gjithmonë ke qenë afër familjes tonë, edhe për prindët e mi, s'ke mujt me kalu asnjëherë, pa tua në ku pleqët e mi, po më dhem këtu, po më dhem atje. Por, pse të kam ftu? Ta them edhe kështu, doktor Talatin e kemi ftuar, e thash edhe më herët, në mënyrë që të spjegoj të gjitha të rjedhën e jetës së vet, mirë po edhe atë periudhën kur ka kontribuar shumë për këtë popull. Por e kemi ftuar për shkak se është VIP, very important person për këtë shtet, për shkak se është një profesionist fantastik dhe ky shtet duhet mja ditë. Dhe ky shtet duhet me e respektu pak ma shumë. Jo vetëm doktor Talatin, po edhe të gjithë ekspertat tjerë të mjekësisë, të ekonomisë dhe të fushave tjera. Mos i humbni ekspertat. Do me thanë, pika e parë është se është VIP, ndërsa pika e dytë është që është shembull për të mirë për jetën që e qonë. Do me thanë, profesioni profesioni është 80% dhe qefet personale janë 20% se nuk i len anash edhe ato. Prandaj, doktor Talati i meriton sot 2 kasnak, 2 gjergjepa, si themi një. Një për punën e profesionistit, që është very important person sa i përket shëndetësisë në Kosovë, Faleminderit. Dhe një për jetën e vetë personale që une e adhuroj që e bën të tillë, për shkak se njerëzit që lëvizin krijojnë vizione shumë më të mira dhe i sjellin në vendin e vet dhe ndoshta ato hapin edhe rrugë tjera për zhvillimin e Kosovës. Kështu që të falemnderit shumë. Shumë falemnderit. Befasi shumë e këndshme. Të falemnderit shumë ty që ishe këtu dhe të falemnderit shumë për kohën që e ndave. E di që je në stres të punës, në stres të operimit. Prej këtu do të vazhdoj të shkoj në vendin e vetë të punës. Edhe shpresoj të shihemi në shtoj. Patjetër, të dëshiroj shumë udhëtime tjera, të kënaqesh, të fala minirit, bravo që po udhtoni. Ndërsa miq të nderuar, me këtë ftyrën edhe qitë gruën e madhe trash, shifeni javën që vjen, ndërsa me këtë personalitetin e mjekësisë shqiptare, të themi kështu, të holl, elegant, të mirë mbajtun, jeni parë sot, por kur nuk i dihet se që do të shiheni përsëri. Miru pa.